Për herë të dytë brenda 4 ditësh spitali i San Çabej Lushnjës mbetet në errësirë. Mbrëmjen e së premtes, edhe pse kushtet atmosferike nuk ishin problematike, një pjesë e qytetit Myzeqar dhe disa komuna deri në 2 pas mesnatë nuk patën energji elektrike, si pasojë një defekti në nën stacionin e Lushnjës. Prej disa vitesh, ndonë se OSHE është vënë në dieni, spitali Lushnjës nuk ka një linjë të dytë funksionale për të furnizuar me energji elektrike. Jemi drejtuar edhe strukturave të dhura të OSHE-s për të bërë mundësimin e lidhjes me një linjë të dytë, siç ka pas ekzistuar më përpara, pasi ajo nuk funksionon më prej disa vjetësh. Gjatë kësaj kohe, vetëm urgjenca dhe materniteti janë furnizuar me energji elektrike, falpunës së një generatori.